sa të dhëna të copsuara kanë mbërritur tek ne nga banorët e një zone rreth 27 km nga qyteti i Tepelenës. Ata pretendojnë se në një vend të izoluar mes maleve janë shfaqur gjymtyrët e një vend banimi të vjetër, të panjohur më parë, dhe jo vetëm kaq. Vëmendjen tonë tërheqin këto fotografi, të realizuara nga njëri prej tyre, ku dallohen monedha të shumta të periudhës së lashtësisë, por edhe mesjetës. Sipas burimit, të gjitha monedhat kanë qenë brenda një ene, plot 160 të tilla, pra i përkasin një thesari. Nga ana zyrtare, vendi është i pa identifikuar më parë nga arkeologët, ndërsa mes banorve kanë qarkulluar gjithmonë legjenda të shumta. Por a kanë bazë të dhëna? Çfarë kanë zbuluar banorët e kësaj zone? A kemi të bëjmë vërtet me një qytet i lirë? Apo çfarë? Përse për të nuk dihet asgjë më parë? Pikpyetjet natyrshëm janë të shumta, por për të kërkuar përgjigje, duhet udhtojmë drejt kësaj zone të thellë. Po rrugtojmë drejt Kurveleshit, një ndër krahinave ku historia, mitet e legjendat, natyra e të fshehtat e saj, ndërthure në mënyrë të jashtëzakonshme. Zona ka mbetur gjithmonë pak e hulumtuar, kjo sepse për një kohë të gjatë, infrastruktura e saj i ka imponuar izolimin, larg syrit të studiuesve e arkeologëve. Kalojmë përmes bënçës, legdushit e progonatit, të vendosur ashtu si gjithë krahina e Kurveleshit mes maleve, që i japin mbrojtjen e një kalaje natyrore. Nga këtu do të marrim drejtimin e fshatit Gusmar, në afërsi të cilit ndodhet vendi që po kërkojmë. Drejti na prin një prej djemve të zonës. Si i thoni këti vëndi këtu? Mali Mesëm. Mali Mesëm. Po. Tjetër, qëfar kemi të vjetër që përmëndim? Vloj, këtu nga mrapa ka qenë fshati para shumë kosh. Vloj ka qenë fshati vjetër? Po. Gusmar quaj, po ka që thjesht tani emrin e i themi vlua. Që ka qenë fshati. Po pastaj? Pastaj atje, ka qenë një kish shumë e vjetër, thonë ka pat një këmban shumë të madhe. Thonë që ka zbritur deri poshtë në lumë. Rënoja nuk ka? Atje ka vetëm qeramika. Qeramika se ka ngërruje. Po këtu, ka rënoja muresh? Po, nga mbrapa ka. Duket muri që është ka qeni rrethuar edhe ca si tip kasolle është të vogla, nga mbrapa. Do të shojmë atë? Po, pa ti. Këtu janë vetëm disa ndër të dhënat që artikulohen mes banorëve të fshatit. Këtu dikur, gjatë kohës së komunizmit, ndodhej një minier fosfori, ndërtesat e vjetra të cilës janë lehtësisht të dallueshme. Thuhet se edhe mes punëtorëve të kohës, diskutohej fakti që në këtë zonë gjithmonë dilnin në sipërfaqe tjegulla e qeramika të ndryshme, madje edhe monedha. Megjithatë,
Kjo ka mbetur gjithmonë vetëm në trajtën e rrëfimeve popullore, sa kohë asnjë fushat kërkimore zyrtare nuk është ndërmarrë në këtë vend. Flitet për një fshat të vjetër, për objekte kulti, por për te fjalëve dhe objekteve që dalin shpesh nga nën toka, asgjë tjetër nuk dihet. Kjo është pjesa më e sipërme e atij që banorët e cilësojnë një vend banim shumë i vjetër. Në fakt, ka edhe gjurmë të dukshme, sepse në sipërfaqe dallohen qeramika të shumta. Sigurisht, janë nxjerrë mbi tokë nga kërkues të ndryshëm ilegal. Por këto nuk janë të vetmit element. Sepse banorët theksojnë se shumë objekte tjera arkeologjike janë zbuluar këtu. Madje disa prej tyre ruhen ende në fshat. Por çfarë janë këto objekte? Sigurisht përmes tyre mund të kuptojmë më shumë për historinë e këtij vendi. Çfarë ngrihet dikur këtu? Cila është periudha? Nëse kishte një vend banim, një qytez apo çfarë? Për të kuptuar këtë dhe shumë detaje të tjera, duhet përpiqemi të shikojmë nga pranë, të analizojmë nga pranë këto objekte që kanë mbetur në fshat. Poshtë mi dallohen qartësisht pjesë të një muri të vjetër rrethues. Në ndërkohë, siç mësojmë, edhe kur janë kryer punimet për hapjen e një kanali ujitës, kudo ka ndalë copëza, tjegullash dhe tuba qeramike, që me sa duket, kanë shërbyer për furnizimin me ujë të një vend banimi të hershëm. Megjithatë, për të konfirmuar faktin se dyshimet tona nuk janë të pabaza, do zbresim sërish poshtëmi për të parë nga pranë disa ndër zbulimet që janë bërë këtu. Këto janë disa nga objektet e gjetura. Janë gjetura të sipër? Po. Ku ishim? Po, patjet. Në këtë kanë qenë monedha. Këtu ka patur monedha? Po. Monedhat janë në fshat? Po. Objektet janë të ndryshme, por ende të pamjaftueshme për të dhënë një përfundim të saktë. Një pjesë duket se i përkasin periudhës së lashtësisë dhe të tjera mesjetës, çka tregon se padyshim aty diçka ka patur. Por çfarë? Objektet siç e pat janë vërtet shumë interesante, sigurisht duhen analizuar në mënyrë më të detajuar për të kuptuar se cilës periudhi përkasin. Megjithatë, duket se një prej tyre është më interesantja, është kjo pjesë ene që siç na u tha është zbuluar e mbushur me monedha shumë të vjetra. Po cilës periudhi përkasin këto monedha? Pse gjendeshin këtu? Këto nuk do të mbeten thjesht pikpyetje, sepse këto monedha gjenden ende në zonë. Pas tyre do të shkojmë. Kur Veleshi është një krahin, e cila shfaqet prej kohëve të hershme në dokumenta, të paktën që prej shekullit të 16, fshatrat përbërëse të kësaj krahine, nga Perandoria Osmane, u njohon si njësi administrative më vete. Duhet përmendur fakti se ato gëzonin të drejta vetë qeverisë dhe drejtoheshin mbi bazën e të drejtës zakonore. Janë të njohura kryengritjet e këtyre anëve, që jo pak punë i hapën perandorisë. Këtu
ishte e vështirë të shkelte këmba e ushtrive të ndryshme, për shkak të terrenit të thyer, por edhe organizimit të menjëhershëm ushtarak që kishin fshatrat e këtyre anëve. Pavarësisht vëmendjes së pakët, këtu gjetje të rëndësishme arkeologjike, edhe pse të rastësishme, nuk kanë munguar asnjëherë. Një nga më të rëndësishmet mbetet padyshim kjo figurinë vogël prej bronzi, që paraqet Zeusin, e zbuluar në vitin 1978 në afërsi të fshatit Nivic të Kurveleshit. Pikërisht në rënojat e vjetra të mbijetuara në këtë fshat, në Nivic, vetëm pak kilometra nga ku ndodhemi. Për shumë kohë, u mendua se gjendej qyteza e lashtë ilire e Amantias. Kjo është një tezë që u mbështet fort në shekullin e 19 nga konsulli francez François Pouqueville dhe ai britanik William Martin Leak. Pavarësisht se ky mendim ishte i gabuar, misteri se cilës qendër i përkasin rënojat e vjetra në Nivic mbeti. Nga krau tjetër, kjo ishte një dëshmi e qartë se kjo zonë është jetuar, madje dendur që në kohët më të lashta. Po qendra që ne po kërkojmë, çfarë pozite kishte në këto kohë të mjergullta? Si jeni? Mirë, si jeni? Si jeni kaluar? Mirë? Mirë? Mirë, si jeni? Mirë. Juve? Mirë. Këtë e në të kurët, e? Ja, këtë e në tjetë. Janë gjetur në afër minerës fosforit në një mal që i thomi mali mes. Pra tek mali ku janë ato qeramikat dhe? Po. Pikërisht aty. Nuk e dim se çfarë përfaqësojnë, po janë shumë të lashta, shumë të vjetra. Pranë këtyre ka patur dhe varre me qeramik. Këta gurë kanë qenë afër nga fundi i malit, kurse mali është me tre pjesë ngritje. Në pjesën e parë gjenë vetëm moneda dhe gjera këshu antike dhe vogla. Pjesën e dytë gjenë më këta gurë, kurse pjesën e tretë është shumë larkë, është një brek në qofë se ke parasysh. Kanë ardhë dy pedagogë të Universitetit të Athinës, para dy vjetësh. Erdhën për bërë ca kërkime dhe më mrapa nuk e di se nuk kam komunikuar më me ta, nuk e di. Ata kishin shjellë këta lloj gurësh dhe këta lloj punimesh ishin dhe në Akropol të Athinës. E ki dinin mirë se çfarë periudhe ishte. Nuk komunikova më ata, nuk di mrapa se çfarë bën. Por çfarë kanë të veçantë ta gurë? Duket se pedagogët e mistershëm kanë ditur se çfarë kërkonin këtu. Gurë të tillë apo altar të vegjël, siç i identifikojnë arkeologët, i përkasin periudhës së lashtësisë dhe lidhen me besimet pagane. Ato mund të gjendeshin qoftë në tempuj, ashtu edhe në shtëpitë e banorëve të hershëm. Të tilla në Shqipëri nuk janë zbuluar shumë dhe të gjitha datojnë mbi 2000 vjet më parë. Në kohët komunizmit arkeolog nuk kanë ardhur aty. Ka qenë minierë e fosforit. Gjatë punimeve që bëheshin në minierë, ishin zbuluar gjëra, moneda, argjendi, ku gërmohej shumë thellë. Po ndashti flitet të në atë parët, se tek mali mesëm dhe në vlua, ka qenë fshati, shumë herët. Kur kemi punuar në kooperativ, kemi gjetur jo tulla, jo tjegula në tokë. Kanë gjetur, dhe shti kanë bërë në këto kërkime, dhe shti bo kanë gjetur moneda të vjetra. Po të ndryshkura, do më në metrë gjysë.
pra flitet për një vend banim të vjetër, ndoshta një kështjell, gjurm të mureve të së cilës ende dallohen edhe sot. Gjatë punimeve të kryera qoftë në minier, ashtu edhe nga kooperativa, objektet e zbuluara janë të shumta dhe i përkasin periudhave të ndryshme. Pikërisht kjo i ngatron jo pak gjërat, sepse është e pamundur të identifikosh qartësisht për çfarë bëhet fjalë. Objekte të lashtësisë, mesjetës, altar, monedha, rënoja të pakta, dokumenta që mungojnë. Ka shumë gjurm, por të gjitha përfundojnë në muktirën e këtyre majave të heshtura. Ndoshta, dëshmitarët e vetëm kur ky vend ishte shumë i ndryshëm nga sot. Për shkak të mungesës së gërmimeve arkeologjike, të dhënat janë fare të pakta. Banorët rrëfejnë thuajse të gjithë të njëjtat detaje. E në këto kushte, mundësia e fundit, por më e rëndësishme mbeten monedhat. Ai thesar, nëse e quajmë kështu, që është zbuluar në atë vend. Dhe banori që e zotron na ka premtuar se do të na tregojë. Natirin e takojmë rreth një orë më pas, dhe ashtu si na kishte premtuar, ka sjell me vete edhe monedhat e zbuluara, disa kohë më parë, në vendin që po u lumtojmë. Një pjesë e këtyre monedhave janë gjetur në brëndësi të një ene të vetme, asaj që na treguan gjatë paradites. Me sa duket, janë pjesë e një thesari të lashtësisë, i cili ka qëndruar për shekuj me radhë nën tokë. Po që ne kam gjetur unë, kurse monedat, disa nga monedat i kanë gjetur bashkëfshatarët që kalojnë me bagëti dhe që punojnë tokat aty. Kjo po që kishte rreth 160 monedat të vjetra bronzi brenda, të cilat ishin shpërndarë. Kishte monedha bronzi, gjysmat e cilve ato që fotografuam, po njëkohësisht 60 prej këtyre monedhave i kemi çuar tek një specialist për t'i pastruar dhe mendojmë se shumë shpejt do i kemi gati për t'i filmuar dhe ato. Duke pasur gjithë këto të dhëna dhe gjithë këto monedha, gjithë këto keramika këtu, asnjëherë nuk është bërë asnjë studim serios. E vetëmja gjë që kërkojmë ne është që nga Instituti i Arkeologjisë të krijohet, të vinë disa arkeologë, të bëjnë një studim të mirëfill dhe në fund të fundit të ngrejmë një muze në mes të fshatit dhe të vendosim të gjitha këto gjëra që janë gjetur dhe ruajtur nga fshatarët. Ky vendi, domethënë, sipas historisë, sipas kemi dëgjuar nga të vjetrit, duhet të ketë qenë një vend banim. Bie në sy fakti se monedhat, por edhe objektet e tjera i përkasin periudhave të ndryshme. Kemi të lashtësisë, epokë shtu të mesjetës. Por si lidhen të gjitha këto me njëra tjetrën? Çfarë është ky vend? Pikërisht, kjo është dilema më e madhe. Të gjithë këta element të çojnë drejt zbulimit të një vendi, jo thjesht të panjohur më parë, por mbi të gjitha të buluar nga hijet e enigmave të shumta. Kjo ditë kërkimesh ka sjell shumë pyetje, por fare pak përgjigje. Ndaj,
nuk mund të ndërpritet këtu. Çfarë ngrihej dikur në këtë zonë të lartë malore? Përmes objekteve të periudhave të ndryshme, mund të kuptohet se ajo ka patur jetë gjatësi. Por pse? Për të nuk dihet asgjë. Për ta hetuar në mënyrë më profesionale të gjithë këtë histori, do të rikthehemi një herë të dytë nga Tirana drejt Kurveleshit, në vendin ku janë bërë zbulimet. Tashmë jo vetëm, por të shoqëruar nga dy arkeolog, profesori dhe miku i emisionit Skënder Muçaj, i cili për më se 40 vjet ka qenë pjesë e Institutit Arkeologjik në Tiranë, e po kështu arkeologja Suela Xhueri. Së bashku me ta, do të kërkojmë të hedhim këtë herë më shumë dritë mbi këtë vend të harruar pranë fshatit Gusmar, në zemër të maleve e historisë që ata ruajnë. Arkeologët nisin me njëherë punën dhe nuk e kanë të vështirë të gjejnë sopëzat e para të objekteve arkeologjike, të cilat u lejojnë datimet fillestare të këti vendi. Duket se baza e ti është shumë më hershme nga sa kishim dyshuar. Prehistori. Vëzhgimet përqëndrohen në atë pjesë të malit të mesit, të cilin banorët e tregojnë si vendin kryesor, ku janë bërë zbulimet, përfshirë edhe pikën më të lartë të ti. Cilat janë të dhënat që arkeologët do të sjellin? Në vezë në kodës kishtim një materiale që i takojnë për historisë, shekulli 14, 13, 12, para Krishtit ishin ato. Por ato që kemi në maj, të ajdhën banimi vogël që ishte 6x6, se përfaqet vogël për rreth 20 metre katrore, ku nuk mungon të sasi e madhe tjeullavet, ishte shekulli 3, fundi shekulli 2, por në kryesisht fillimi shekulli 3 pas Krishtit. Duke qenë qafa e rëndësishme, në periudat të ndryshme, nuk kanë munguar edhe vendbanimet e vogla. Po më shumë ishin ato që ishin vendbanimet të shenjtëruara. Në qofë se një person kalonte, diçka do linte aty me që galoj me sukses, nuk pati asnjë andral gjatë rrugës, edhe kështu që i kushtonte diçka. Këto janë vetëm disa përfundime, të cilat profesori kërkon t'i thelloj mëtej, duke i shtyr kërkimet edhe poshtë minologjin e faqet e tjera të malit. Ai do të kuptoj nëse vendbanimi ka patur vërtet një si përfaqe të kufizuar, siç rezulton nga ky vëzhgim i parë. Dallohen rënojat e një banese, por ai ishte ajo e vetmuar.
kemi të bëjmë me një vendbanim të vogël të kohëve të vjetra, apo një pikë ushtarake që ruante rrugën e kalimit që vinte nga Himara e Kuçi. Të dyja tezat janë të mundshme, por jo të sigurta, sepse kjo mund të konfirmohet vetëm pas këtyre vëzhgimeve të tjera. Me sa duket dyshimet e arkeologëve nuk janë të pabazuara. Gjurmët e dyta hedhin poshtë për fundimet e para. Elementët arkeologjik janë fare të dallueshëm edhe mëtej, në një hapësirë shumë më të gjerë nga sa u mendua në filles. Pra ndryshe nga çka mendsuam vetëm pak më parë, nuk kemi të bëjmë me një vend banim të izoluar apo me një pikë që i shërbente ruajtjes sigurisë së rrugës së vjetër. Por, në fakt, objektet e shumtë arkeologjike në zonën përreth tregojnë se kemi patur të bëjmë me një qendër të vërtet. E gjithë kjo zonë që duket pas nesh ka qenë me sa duket e banuar që në periudhën e lashtësisë. Megjithatë, do të na duhet të kërkojmë më tej për të kuptuar më shumë mbi këtë qendër vërtet enigmatike. Vendbanimi u bë interesant, se nga një ndërtesë vetme që i takonte periudhës romake, shekullit 3 mbas Krishtit, dhe disa kasollet periudhës prehistorisë, në krahun tjetër, gjithë kjo pjesa deri rrez të malit është e mbushur me banesat të periudhës antike ilire, më thënë shekullit 3, në fillimi shekullit 2 para Krishtit. Numri i banesave këtej që i madh, rruheshin disa nga ato, gjurmët e mureve mbi të cilët ngriheshin struktura prej duri, por të muruar të gjitha me tiulla të prodhuar në atë periudhë. Materiali që i rëndësishëm, kishte fragmentet ndryshme enve, sidomos mizotronin e të kuzhinës, po edhe ato transportit dhe një afor, jo madhësive të mdhaja, por të mesme. Kjo do thot se fillesat e këti vend banimi nisi në prehistori, me kasolle karakteristike të kohës, që duhen datuar mes 3500 dhe 3300 vjet më parë. Vjoj në periudhën ilire të lashtësisë, me shtëpit e ndërtuara me gur, dhe më pas edhe në ato të mesjetës së arbërorve. Të gjitha janë këtu. Kështu që ato që pamë neve, që shtrije nga sheshi ku jemi, e drejt majsë, janë afërsisht 8.000-9.000 metra katror, kështu që nuk është pak për atë periudhë. Edhe janë në afër njëra tjetës, nuk janë se janë larkë, vendosur terasat vogla. Tashmë kemi të konfirmuar faktin se këtu ngrihej një qendër e periudhës ilire dhe jo një vendbanimi izoluar. Është koha kur këto zona zotroheshin nga fisi Amandëve me kryeqendër Amantian. Territori Amantinëve shtrihej në atë që njihet si Laboria e sotme, ku ngriheshin qendra të shumta, nga Kanina jo larg Vlorës, Oriku, e deri në Mato Asanaj, rreth 30 km nga Tepelena, përfshirë Kurveleshin, ku ndodhemi. Me sa duket edhe këtu gjendej një e tillë, por cila? Hapi i fundit i arkeologëve do të jetë vëzhgimi i monedhave të zbuluara nga banorët. Përmes tyre mund të vendosim një tjetër piket thelbësore
në kërkimin tonë. Janë format ndryshme, që nga mini altare që është këto që përdorin për shtëpia, ose për në vendet e shenjta. Këto të voglat janë për kushtim, këto mbashin për shtëpia të vogla. Në më dhe kishte në shtëpi, kishin si që është altari math, në shtëpia ishin të vogla. Altar të tillë të vegjel, të gjetur deri më sot në Shqipëri më së shumti në Byris, i përkasin një hapësirë kohore, që nis nga shekulli 3 para erës sonë dhe vjon më tej, për disa shekuj me radhë. Duket se edhe këta altar janë të së njëjtës periudhë. I keq fare. Monedat të ndërkohë janë ndarë në dy grupe nga arkeologët. Të parat, që janë gjetur në brëndësi të vazos, po vëzhgohen nga profesori. Pjesa tjetër të zbuluara në territorin përreth nga Suela. Cilat janë përgjigjet e tyre? Monedat janë të kësaj periudhe shekullit 3, shekullit 2 para Krishtit, kemi pjesë më të madhe që kemi këtu. Më e heshtës e takon periudhës prehistorike. Më thënë, gjithë këj material fillon që nga shekulli 10 ose 11 para Krishtit dhe vazhdon, pa për dhe një shekullin e 3, 2 para Krishtit. Ky grup i parë monedhash, të përdorura 2400-2300 vjet më parë, i përkasin më së shumti lidhjes epirote, që kryeqytet kishte Fojniken. Kjo tregon një lidhje të qëndrueshme mes tyre dhe qëndrës këtushme, dhe asgjë nuk ndalet këtu. Pjesa e dytë e monedhave janë mesjetare, edhe ato me një ndarje mjaft interesante. Atëre, monedat i përkasin dy grupeve kryesore, kemi një monedh të vetme i quajtur Deklarencia, që lidhet me principatat që formohen pas kryqëzatës së katërt, dhe grupi tjetër, i cili përbëhet për 11 monedhash argjendi, relativisht të mira, i përkasin dy dozhve venetikas, të së njëjtës familje, familjes Dandolo, janë Francesco Dandolo dhe Andrea Dandolo, të mesit të shekullit 14. Francesco Dandolo ka qenë dozhi i Venedikut nga vitin 1329 në vitin 1339, pra për një dekadë. Gjatë periudhës që mbajti këtë pozicion, venecianët zhvilluan betejat të shumta, që kishin lidhje me ruajtjen e rrugëve tregtare dhe pushtetit të tyre në zona të ndryshme. A i vinte nga një familje shumë e njohur, e cila i dha Republikës së Venedikut 4 dozh, me së cilve edhe Andrea Dandolon, personazhin tjetër që shfaqet në monedhat e këtushme mesjetare. Ato me sa duket, kanë ardhur në këtë zonë përmes udhtarve, apo tregtarve të ndryshëm, çka tregon lëvizjet e vazhdueshme që ndodhnin përmes rrugës së vjetër që kalon tek Tejmi. Pra, objektet e tjera janë të ndryshme, njën, kemi njërë mbronzi, që mund tjetë edhe kjo pjesë e kishës, nga to ku i hidheshin monedat, për që besimtarët ja jepnin kishës. Gosht hekuri, kemi majash i gjetash, edhe këto të periudhës mesjetare. Kemi unaza bronzi, edhe këto të periudhës i përkasin së njëjtës periudhë. Pra, atë që pam në teren, e kemi të pasqyruar edhe në objekte, dhe mbi të gjitha në monedha, një rrjedhshmëri e natyrshme kronologjike, nga prehistoria, në lashtësi, e më pas në mesjet. Elementi i vetëm që tashmë mbetet pa përgjigje, lidhet me qendrën që ndodhej këtu. Cila është ajo? Sa element të tjerë presin të zbulohen? Çfarë fshe vërtet kjo gryk mes malesh?
Banorët janë të gatshëm që të gjitha këto objekte, përfshirë edhe monedat, t'i dorëzojnë zyrtarisht në institucionet përkatëse, presin vizitën e tyre, e bashkë me të, edhe një ulëmtim të plot, e pse jo, edhe gërmime arkeologjike. Ato do të ndihmonin këtë zonë me bukuritë jashtëzakonshme natyrore, të nxjerrë në pa, edhe gjymtyrët e saj, të thella historike. Kemi sjellë mjaftueshëm fakte që tregojnë se në këtë vend ruhet diçka. Sepse këto të dhëna janë anashkaluar gjithmonë, kjo mbetet një enigmë e madhe. Por, sot është koha që autoritetet përkatëse të bëjnë punën e tyre, duke penguar abuzuesit që kanë ardhur, apo mund të vinë në vazhdimësi për të dëmtuar këtë vend. Banorët kërkojnë pikërisht këtë, të kuptojnë cila është historia e tij dhe çfarë fshihet në të gjithë këtë zonë kaq enigmatike. Për Gjurmë Shqiptare nga Gusmari, Marin Nema.